Me të zjarëve që nga e diela, kur situata ishte e rëndë dhe mërkura duket pak më e qetë, ndërsa në ndim të zjarë fiksve dhe forcave të FSK-s u kanë dalë shumë banorë të fshatrave të kësaj komune. Veprim Krasniqi nga fshati Bukoshi i komunës së Suharekës thotë se i gjithë fshati është në ankth nga përhapja e shpejtë e zjarrit, vetëm pak metra larg shtëpive të tyre. Unë e kam shtëpinë këtu sikos 100 metra larg. Shpia më rëmë ojë e një, që 3 netë jim pa gjumë. Pra më nëra 3, ku morë ka poshtë, ka poshtë ka unë, vetë i dyti, me djallë të minë gjësë të aprimit. Janë konë vetëm 25, edhe 2 policë. E kemi shkujmë sot për u ka lëpet këtu, katastrofë një. Kur i thirë një zjarë fiksa, ta vinë shpejt? Po, si ku më thirë minerë, më kanë lemër unë përzërëj një pjesë së rejtë, më kanë orë minerë. Zjarfiksit e kësaj komune të ndihmuar nga vullnetarë dhe njësitet e komunave të tjera të FSK-s janë duke punuar maksimalisht në të gjithë territorin e kësaj komune, ndërsa vështirësit janë të mëdha, zjarret po aktivizohen papritur. Kemi pas vështirësi në zonën ku kemë dhe në mesë Bukoshit dhe Krushicës, për atë arsye dhe në ka zgjatë shurje e zjarret intervenimi, gjësa e kemi gjithë trasur rrugë që për mëartit e zjarri. Ato në kanë se vështirësi, po ja kemi dalë, nështë edhe është tjetër që nuk e kemi shu zjarin, po zjarin u ri aktivizohet. A mund të themi që sot situata është më e relaksuar? Plotësisht, me krasu me ditën e djeshmit, ose këto ditë e kalune, shumë është më relaksuar. Për 4 ditë të përbaljes me zjarin, dëmet janë të konsiderueshme, thot drejtori për emergjenca dhe shpëtimin Enver Shabani. Dëmet nuk mund të flasim tash për tash me shifra, por nisan dihet të shumë e vërtet që nuk flitet më numër 2 shifror. Dëmet por nga kalu mbi 100 hektar të djegur dhe të dëmtuar në flora dhe fauna në këtë rast. Ka edhe në bujqësi dëmë? Po, jënë dy plantaje pak të dëmtuara, po jënë në masë të madhe, jënë të konsiderueshme, falë zjarë fiksa dhe intervenimit të shpejt dhe afërsisë se kanë pas me vatrat të zjarët, e kanë shpëtuar 2 nga këto plantaje të mbjellëra me pemë. Në vatrat e zjarit në këtë komunë qëndroi dhe një delegacioni deputetëve nga pozita dhe opozita, të cilët u njohën me situatën e krijuar dhe mbështetjen që mund të japin për të minimizuar dëmet nga shpërthimi i zjarreve në